Partia Demokratike ka akuzuar deputetin socialist Xhemal Qefalia se ka përdorur fonde publike. Sekretarja për marrëdhëniet me publikun në Partinë Demokratike Grida Duma është shprehur se deputeti i Partisë Socialiste ka marrë 6.7 miliard lek tendera nga buxheti i shtetit. Sipas saj, Qefalia fshihet pas emrave të nipave të tij, por në realitet firma është në pronësi të tij dhe të vëllezërve. Dokumentacioni që ne disponojmë që do t'i bëhet i ditur të gjitha medjave, tregon një pas një tenderat dhe ilustrimet se si janë marrë këto 6 miliard e 700 milion lek. Një lloj si në rastet të tjera, siç është rasti i Sadriut për shembull, Qefalia fshihet pas emrit të nipërve. Kemi këtu dokumentacionin e plot se si firma i kalon në emër të nipave sa për një formalitet. Ndërsa të gjithë e dinë se në të vërtetë është deputeti dhe vëllezërit e tij, të cilët ndajnë llokmat e buxhetit të shtetit. Ndërsa këta marrin miliarda dhe qindra miliona, populli zhytet në varfëri. S'ka para për shkolla, s'ka para për ngrohje, s'ka për ilaçe dhe s'ka para për hallet e njerëzve, sepse parat janë për miqt dhe klientët e Edi Ramës.